Territori i Kosovës për datën 23 mars 2025 parashikohet të përshkohet me një mot të qëndrueshëm. E gjithë dita do të jetë e mbushur me vranësira në të gjithë territorin. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 4 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale parashikohet të jetë 17 gradë Celsius. Era do të fryjë kryesisht nga juglindja me një shpejtësi maksimale e cila do të arrijë deri në 14 metra për sekondë. Ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale të parashikuara për disa nga qytetet kryesore të Kosovës do të jenë si vijojnë. Mitrovicë, 6 deri në 14 gradë Celsius. Podujevë, 6 deri në 14 gradë. Skënderaj, 6 deri në 15 gradë Celsius. Pejë, 7 deri në 15 gradë. Prishtinë, 7 deri në 13 gradë. Gjakovë, 6 deri në 16 gradë Celsius. Malishevë, 7 deri në 15 gradë. Gjilan, 4 deri në 14 gradë. Ferizaj, 6 deri në 15 gradë Celsius. Kaçanik, 6 deri në 13 gradë. Suharekë, 8 deri në 16 gradë Celsius. Prizren, 8 deri në 17 gradë.